Ejo, përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në një video të re për gaming, bro, mirë se keni ardhur në një video të re në channelin ton, bro. Na ka zënë kanali plura, bro, ja kena nxjerrë jetën, s'kemi bërë video për 10 ditë, bro, po duhet më besoni. Ju kërkoj shumë ndjesë, po kam qenë ekstremisht sëmur, nuk kam qenë shumë mirë me shëndet, pe prandaj nuk kam bërë video e di, bro. Kjo ka qenë arsyeja sepse nëse do kisha qenë mirë normal, do bëja video, si nuk do bëja sepse do ishin ekstrem video të bukura pjesë pjesë, bro, sepse tani që s'kam bërë video më është bërë mullar. Arsyeja pse është sepse ju nuk dini se çfarë më ka qelluar, bro, në pako, në dy pako në La Liga dhe në Serie A, çfarë ka ndodhur. Në La Liga, bro, më ka rënë dy lojtarë që janë shumë shumë të mirë, nuk janë që 19 që 20, por që janë që 18 vjeça. Ama te Serie A më ka rënë një bombë, bro, as atë që u rrit anësore nuk e pash, është Beji, thjesht më ra, më ka hequr trurin. Tani, bro, doja që thja gjithë, para se ta t'i gjeni këta tre lojtarë, që janë dy tek La Liga dhe një tek Serie A. Në qoftë se i gjeni, bro, dhe në qoftë se nuk i gjeni normal, ta bëni të video sa më shumë like, bro, se tani jemi në fund të majit, shkolla po mbaron dhe do keni një video ditë për ditë, po duroni edhe një javë, edhe keni jo vetëm video, po edhe live kam për të filluar për të futur tani. Kështu që, bro, nxitoni që të gjithë, bëni shumë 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 like këtë video sepse ja vlen, sepse edhe 124 over po ja afrohemi jashtëzakonisht shumë fare. Kam shumë afër, do të shëtën Courtois dhe një mbrojtës. Kështu që, bro, a jeni gati të shkoni të tre lojtarët? Sigurini ta keni bërë like dhe subscribe. Bëni like, bro, tani 1 2 3. Jo, bro, shikojnë lojtar Luka Modric. Luka Modric, Tchouameni dhe Marcos Llorente, bro. Nuk pa mundur, nuk e din që ose më besoni, por as mua nuk më besohet, sidomos për të personin tu, bro. Luka Modric, sa doli ditën e njëjtë Serie A, më qëlloi direkt. Shiko çfarë stats ka, bro, 175 pace, 156 shoot, 202 passing, 100 dribbling, 161 defending, 145 physical. Çdo stat e ka blind. Jo më Tchouameni, bro, dhe Tchouameni blind, 206 defending, shikoni sa blind, bro. Rin shumë pozicione, shkoni dhe Llorente, ato stats shkon. 63, bro, nuk e di dhe në thumbnail, nuk e di në titull se ta lë video, por thjesht e di, bro, që Tchouameni dhe Modric janë dy më të çmendur. Edhe Llorente është super, është right back, është vërtet për të gjitha right back, por prapë se prapë Tchouameni dhe Modric për mua bjen më shumë në sy. Edhe, bro, përfitova rastin, çova edhe Timberin lë bosha Guardiolin. Tani Courtois, Le Normandi duhet të ikin. Bro, thjesht në ekipi im duhet të iki Courtois, Le Normand, Timber dhe Gullit. Ose Gullit jo më që shumë i fortë atë tretu. Ose vetëm Courtois me Normandin se Timber i mirë. Por, bro, gjë e mirë është që kam 15.750 sharca. Kjo është gjë e mirë që mund të marr direkt në qoftë se unë dua tani, bro. E marr direkt një CB, e heq atë mutin. Kam dhe marr patron. Por, unë dua, bro, t'i bie gol, ta bëj një super strategji direkt, më komentoni ta bëj shumë. Të mbledh 21.000 të marr Di Marco 119. LB, bro, në qoftë më besoni mua në është LBRB është ekstremisht e vështirë. Kështu që unë po të marr tani ta LBRB edhe GG. Edhe tek Totsi, bro. Në fakt unë, bro, nuk kam bërë video as tek La Liga, në fakt, fuck it. Doli Mapea, Mbappé s'ka shansa më njëra, ishte vajlesht. Ja, kot jo La Liga s'më çka Serie A ishte shumë interesante. Qa ishte këtu, unë çova Di Marco kontra sa më Di Marco free. Këtu i kam marrë, bro, bro, ishe. Edhe, bro, nuk e di nëse më besoni apo jo, më ka qëruar Luka Modric. Më Luka Modric, bro. Lire Tchouameni Llorente, vajlesht, ish Luka Modric më ka ishtur ka qenë një ish madrilien, fix për mua. Ama edhe Tchouameni edhe Marcos Llorente janë super lojtar, super super lojtar që të tre, nuk janë Modric si pak më lart, jo pak më lart, por shumë më lart, pastaj vjen Tchouameni, pastaj Llorente. Mbrojtja po bëhet blind pak nga pak, sulmi blind është mesfusha blind, blind, super blind. Për kam ngelë vetëm 2-3 ndryshime në mbrojtje, edhe portieri, domethënë që bëhet 3 edhe GG's. GG's, bro, ja kena nxi jetën prit, a ka për çfarë themi. Kështu që, bro, sa më shpejt tani mos humbim kohë të bëjmë dy ndeshje në Division Rivals. Do të bëni sa më shumë like këtë video, bro, se pasha zotin, shikojeni. Shikojeni, bro, ora 12:38, a e pat. Është ora 12:38 i naftës. Se unë nuk e kam kështu, do me thënë, nuk e kam që më del 22:38. Në fakt nuk do të dalë ashtu se është e mëngjesit i bie, po, është AM, AM, nuk e din nëse kuptoni. Është mëngjesja e fishekzjarri apo jeni jashtë nxija jetën. Kështu që, bro, bëni like se po e bëj video në mesnat. Nxija jetë ora 1 gati gati unë duke bërë video. Kështu dhe nuk bërtas dot, nuk flas dot me shumë zë të lartë se po më vinë qitoni, po më 10 raste po më sa thonë këto po më prish video mos. E të bro, për pak shaka. Ok, kundërshtari nuk e pash për. Ok, bro, kundërshtari pas ekipin të mirë. Ok, nuk duhet të bëjmë nervoz, nuk duhet të bërtas se është nata, është ora 1, bro, nuk. Vi kom që të çka pati që për tito, bro. Më bëri gol ky në FIFA. Ata ka isha nënda, më thota. A seriozisht e ke? Ta me bë. A Modric, bro, shumë më pëlqen si lojtar. Lojtari im i preferuar tek Real Madridi, bro. Një ndër lojtarët e mi të preferuar. Kur i sa e ko ky me Toni Kroos, Reali u bë grop. Nëse deri Jose Mourinho më duket i gjithë. Le të lëm të se si jemi bërë në lajmit, bërë ase Alfred Sako. Gjesi, bro, a ju pëlqyen ndryshimet që kisha bërë në ekip, bro, se s'kisha bërë ndryshime, kisha shumë kohë. Tre ndryshime edhe atë ndryshime që kisha bërë. A të thjesht atë të limit bukur i bërë. Atë Chouameni, bravo. U ka marrë Chouameni, bro. Bro, mos i merri topin Chouameni se ju hapi Chouameni me grushu rau një nga një të gjithëve. Kujdes na Chouameni. O Vitinha, kujdes se do të. Ja, shon. Fiton Falcon nga Chouameni, do shoh se të vitin ai rreth qira Valverde. Me Modricin, a të Vitinha mund. Çoj Vitinha mund t'i që bllokoj se ku i djej. Shi Modrici, bro, sa i mi që është, a, na ndjej. Modrici, bro, ka marrë disa ndeshje normal, ka marrë në kupa plot, ka dalë një re me 900 kupa, ka nxirr jetën. FIFA është bërë goxha bujare. Është bërë goxha bujare, bro. Bravo i qoftë. Hapi zemrën për të parë. Hajde goditja, ata thjesht rasën ky, bro, pasa mbrojtje mur. Kam bërë dy goditje, s'kam vajt fare në port. O, doli para time ku je. Bravo edhe Modrici aty që ndihmoi. Semenyo. I Semenyo në zonë let ajo e kapi Loriente. Që e ke pas Loriente? Ok, bro, fuck. Hajde Modric. Haaland. Ora Haaland. Qa po bën ky Haaland që s'po godat? Best, George Best. Best. O, Best godit, Best. Hajde Modric, qa ndërhyrje ka bërë. Modric, o që djeva racën, mo që kam bërë, fuck, i sa fort e quajta. Më falni për shqipe, më falni, ju kërkoj shumë ndjesë për të që brav mos, bërë, dhe të kërkoj falje e vetes, një kam dhjerë ratën. Në kisha ju në avantazh, janë i tha shumë bukur dhe ai e kapi shumë mirë, unë e dhjeva aty. Se, a mund ta di, bro, se duhet ta shtypja aq fort, qa nubi janë treguar aty, janë treguar shumë noob. Ky ka drejtë me bëj plot gola dhe të po të mbas fajim totalisht, bro. Fajim totalisht. Shumë mirë do ma bëj, po, shumë mirë do ma bëj. Shansin e kisha mund para. Pak, pak fare ta kisha shtypur. Vetë through ball, shesa stopi bëj gol. Da shtypja unë i zja jetën. Që të rekënqë. Hajde për vajle, s'ka që se një shans ishte, ama një shans, zja jetën, a ishte shans ta ma për gol, ama. Bravo, mbrojta, si, bro, mund të më thua që i bra Lani që shkaktova faull, a ishte ndërhyrje më të pastër se ajo unë nuk kam parë ndonjëherë. Qa predhe ka bërë. Bro, kur tuja baba është top 1 dhe pse do ta heq, se shoh bre ulë çun. Bro, një kërkoj ndjesë, bro, pa ma kur tuja do t'iki. Tani, shumë bre ul, duhet më një koberin maksimumi, me një ulti. Hajde bes si shi Forlan nuk po i ndajt besit, bes, ai bro. Bro, ky besi shumë nuk është aq i mirë sa mendoja. Ai. Hajde, Gulli. Goditja gol, a thash, bro. Gulliti nuk i qe. Osha Zikon, e çova për sharsa për gjitha dhe Gullitin jo. I thash Gullitit një shans. E meriton Gulliti, bro. E meriton të ri Gulliti në ekip se është. Vlesë me Gullitin vinë që nëse s'ka lot fare. Ziko i ka bërë ditët, bro. Që kur ka marrë Ziko nuk dhjerat. Gullitin e mora atëre që na dha free FIFA se përdora shumë. Plus është më mirë se Ziko, më pëlqen më shumë. Si lojtar. Edhe pse Ziko brazilian, kështu po vajlesh se ky shumë i mirë është, bro. Gulliti ka qenë në prem para i ka nxirr jetën. Me Holland. Oh, bro, kujdes. Bro, ja. Atë Semenyo. Ah, ky Semenyo më pëlqen shumë, bro. Ec, bro, ec. Apo këtu është e vërtetë se ky tani ka të të mbrojtë. Opa, u i kalova gjithë. Finesse, oh, qa ka bërë Semenyo, bro. A e pa bëshë një turë me tërë një, dy, e tërë mbrojtja e tij. Se finesse shot ishte, do me thënë, full finesse shot, po mund të kapi, si ishte shumë mirë, ishte ja zone nuk e pash mirë se më në faktit. Ju që pat. Pri, bro, ah, Lori, Marcos Llorente, bro, Marcos Llorente, bravo, edhe pse ashtu ra aty, po nuk u dorëzua, më pëlqen kur nuk dorëzohet një lojtar. Gabriel, bravo. Më duket, bro, mbrojtja është bërë shumë e mirë tani, bro, po të marrë dhe Paço mbrojtja bëhet 100 më e mirë, të marrë Kobelin. E pakalueshme. Se Kobeli është afërsisht si Courtois, janë afërsisht një lloj. Ah, bro. Ama sulmi, bro, është shumë blind. Semenyo njëherë është i paritshëm. Ç'a bën, bro? Ç'a bën? Ç'a po bën Semenyo, bro, nuk ndalet. Bro, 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 bro. Semenyo është i pandalshëm. I kam dhjerë, bo, mu në Rafinha, mu në Ildisi doli, mu në Luis Diaz. Qa ishin ta të ligë një, qa ja, e bëm të dali fare kundërshtarin. Gjithë bro, e meritoj, bro, të bet kjo video 70-60 like, e meriton me pa tjetër, bro, se edhe, jo më që na fituam 3-0, po lojtarët që na ranë, bro. Këtë, bro, kundërshtarin e bëm një lolo fare. Lozi mirë, lozi mirë, nuk them se ishte noob, nuk ishte noob, 123, 123 over ishte kundërshtari, bro, sa mua. Po gjithsesi nuk bëri një lojë tepër tepër të mirë. Se me jo njëri nxiu jetën fare. 11 ylla GG, edhe në qoftë se humbim tani prapë jemi 10 ylla, kështu që unë jam super ulks, bro. Unë, bro, jam dhe mirë se do binja 21.000 sharca, vetëm ju më komentoni në qoftë se i bin 21.000, ta marr Di Marco, të marr në një Zero Roberto, në një lojtar tjetër, thjesht më jep një ide, o, ka Olise problem është Olisea, nuk e di Olise ka, më duket Olisea, mos është ai 100, mos, bro, mos ka të 120, fuck it. Fuck it, atë ka, ua, bro, ka 124, së më, ka di. Ama, bro, dhe unë sa të mirë e kam, vetëm defensën që 123 dhe i bidluk, ky dhe se ai Olisea 125, ky s'mbajt, bro. Më vjen shumë keq, po Timberi ku bëlesh, fuck it. Bro, shiko bossin, ka marrë dhe Mbappé, ky Mbappé e kam shumë që ta kisha në ekip. Më vjen keq, bro, po s'e e zhdukja, dita para Mbappé se e di, Mbappé i preferuar GOAT-i im është. Ama, Mbappé, bro. Edhe se mi më vjen keq shqipe, i kërkoj shumë djesa, ama do shkatërrojmë të ndeshje. Më vjen shumë keq, nuk ka ça t'i bi Timberi, nuk ka ça t'i bi 200 mbrojtësat e mi. Ama Modric ka ça të bëj. Modric ka. Modric ka, bro, Modric më pëlqen shumë si lojtar. Direkt lëshoj ato të parat për ndeshje, okej. Ça t'i bi, bro, Chouameni, Zobi goditje me Chouameni, no. Këtej Mbappé, këtej Mark Olise. Offside, e. Si offside? Isha rast. E, si po bën troll muti. Apo i ka ngec interneti, hajde, bro. Losik qetë, ah, chill, bro, mos Mbappé, mos Mbappé se je GOAT-i. Bravo, Courtois. Courtois ja shumë i fort, bro. Pa ndalshëm. Ah, pas ta lyer flokët kjo lojë, pas ta bërë Ah, ishe bravo, bravo. Hajde Modric. Bravo. Modric, bro, De Bruyne, nuk e di kush është ai budallai që mendon se De Bruyne është më mirë se Modrici kur, bro, kur nuk mund ta thotë, është turp për futbollin ta thuash një herë. Ma De Bruyne ishte shumë, është ishte dhe është, se nuk është se ka bërë retire, bravo Courtois. Nuk është se ka lënë futbollin, po. Modric është i pazëvendësueshëm bashkë me Toni Kroos. Nuk po i përmend sa Gullit ikonës, se ta janë akoma ta s'përmenden Johan Cruyff ta tjerë, ta janë tjetër nivel, po. Në krahasim me këta të gjeneratës të tanishme. Okej, gjithsesi, bro, ah, që shumë para topin GG. Oh, Ori Olises, unë ja ish ma 5 i vetë topi Olises. Mund nga muti edhe Vinicius Juniorin, ky, bro, pas ka sulmin. Terror fare. Sa do bi Modric i shkret, bro, Modric është tek pulltu. A e pa, bro, 4 veta vetëm për Luka Modric, 3 veta për Modricin. Hajde, oh, bro, pse më ngeci aty? Ah, bro, pa lidhje, oh, bro, i ka plesh. Marco Olise, bro, no way, Mbappé, gol direkt. Është, bro, shko, sa fiksim, bro, e, kur doli La Liga nuk kam losë shumë FIFA, me thënë drejtën, por të Mbappé e desha. E pse më ra Lorienta dhe Chouameni, Loriente dhe Chouameni jam shumë i lumtur, por prap Mbappé na ka qefi, bro. S'kam bërë fare loj, bro, të ndeshje, asnjë goditje, bro, ajo thash është e vështirë. Bro, te ky eventi i Tosit nuk pati lezet, më ra 120, ama më ra 119 qa plot, 3. Luis Diaz, ky bro e pasa mirë fare sulmi. E që vini fut Luis Diaz, një që Olisen fut Rafinha, nxia jetën. Ky bro e pasa në terezi. Ky kush e di sa vret do jetë. Po nëse shkretë të bëj që po lozim fair, va, asnjë kokër lek s'po hedhim lojës. Nëse, bro, ta që hedhin lek, si them që janë legena, se hedhin lek, bravo, bro. Semenyo, bro, ju thash, Semenyo është i pandalshëm. Lidhe me këtë të duash, me kë right back të duash ti, me më të mirin e lojës, bro, nuk ndalet. Është më i miri në gjithën ekipën, lëre Besin, qa them unë, Besi nuk është perfekt, perfekt. Fa, bro, qa i bëri Gabrieli ti, maj. A është, a jemi le bërë, kam respekt për ty, po, mos ja ti rast. Mos, mos, bro, nuk falet. Ja, nuk më falet që gabim i kam dhjerë mund të break. Bro, po ja dha shumë i topin nga Meri, ky kolumbiani i mutit, se ka marrë në që me ndeshje me Realin në çerek finale atëherë. No, bro, sa e mora ndeshjen Terezi nga goli, nga Kilian Muti. Se po bën nervoz ky Mapea. Qysh bë Mape, më po më bën mua këtë fansi tënd. Kapi Semenyo, jo, dhe i vratën, jo, kapi, kapi. Ja, për mua, se mos bën një gjalbit. Okej. Jam keq, jo, kam keq, keq, ja, Modric, bravo, hajde, Gullit. Ka dalë bukur se më mos të offside. Pa lidhje, bro, pse offside? A, ja, ka di. Jo, bro, nuk ishte, e mbajti njëri me. Ishte se më bro, nuk. Me thënë drejtën, këtë replay offside se marr vesh fare. Thjesht shkoj e them një herë, u si ishte kaq. Okej, probleme. Besti, bro. Për zotin, ky në qoftë se nuk është 125 over, lidhe me çfarë duart moti. Nuk e di. Ky tani ka dhe Lamine Yamalin në sol, ma mani mend. O Sholisen. Ka Bestin. Pas Bestit mund të vi Lamine Yamali. Nuk e di, ky. Unë bë po los me një person që ka kompletuar gjithë ekipin e Tots, mund të ketë çdo lojtar 120 over, ë. Që nga person, bro, që e ka sa di rastën me lek në FIFA. Po los me një pay to win, bro, nuk e din nëse din çfarë pay to win, sa janë ta që hedhin lek ky, jo që ka e lek në FIFA. Po ky rrogën e parë, jo rrogën e parë, po çfarë do leku që ka marrë, ja 5000 euro i ka zbrastur. Ka bërë atik me ma pen pare, s'kam çfarë të bëj, bro. Ky jet lek un pa lek fare dhe. Jam okay, bro, me 10 ylla, shumë okay, s'mërzitem. Shi, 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 chill, bro, mere qetë e qetë. Oh, bro, fuck, ky isha nervoz, bro. Unë po los shumë qetë, bro, ja, ky bro me gështi. Ah, vashte më mund, 1-3 për ty, nuk po të mund, çfarë është? Oh, bravo, qa kombinimesh, ah, bravo, i vi këse djeve fare u. Sa thash unë, bravo, vajti goli ti, tha, ja, bravo, djeva mund të. Oh, që i ka bërë Llorentit aty. Jo, 1-4, hajde me 1-3, bro, më bukur kështu. S'më pëlqen 1-4. Po, jo 1-4, o, legend. Po, jo 1-4, o, shok, kape kur tua, bravo. Okej, bro, na bëri hat-trick Mbappé avarja, e dia, bro, e dia, që kur i pash Kylian Mbappé, thash, fuck that. Nëse, s'ka problem, s'ka problem. Do ta shkoj ose sa dur ishte, por ky, bro, le të i thotë 223 poshtë. Po, bro, unë ju them ky 125. Maksimumi më e vogla 124 poshtë. Nuk ka shanse, bro, mund të mos i dali, mund të ketë bërë në informacion të gabuar, ky shumë i lartë. Okej, 124, më duhet se është 125. Shiko. Ky, bro, këta lojtari lësa i ka më të mirë ta ma. Besin, ata që kish ky, bro, nuk e ka. Ja, shko qa, më pja, bro. Fuck. Se marrë 90 ylla, bro, ky i ka me 20 ylla, bro, pak, nejtë, nejtë. Kështu që, bro, u rikthyem shumë fuqishëm me FIFA, fuqishëm mos. U rikthyem shumë mirë me FIFA, bro. E pati një kush më çfarë lojtarësh më kishin qelluar, nuk janë normale. Marcos Llorente dhe Luka Modric. Luka Modric, bro, nuk e di, jam i pa fjalën për Modric. Kështu që, bro, kjo video i meriton 70 ose 80 like, nuk e di pse. Kështu që, bro, kujt i ka pëlqyer vetë bëj një like, një subscribe, ta bëj sa më shpejt like, ta bëj sa më shpejt subscribe për dikë. Kështu që, bro, sa më shpejt like të video sepse ja ka vlejtur kush e ka parë deri në fund, like, subscribe dhe shihemi videon e radhës.